Akset rrugore këtë fundjavë vijojnë të jenë të ngarkuara për shkak të lëvizjes së qytetarëve drejt Bregdetit për të shmangur temperaturave të kësaj vere. Policia rrugore njofton se aksi rrugor Tiranë-Gjiri Lalzi-Dana-Siltas është i mbingarkuar pasi ka fluks të madh lëvizjesh të automjeteve. Për pasojë u kërkohet drejtuesve të automjeteve që kanë destinacion të ndryshëm nga Gjiri Lalzit të zgjedhin aksin Tiranë-Droq-Plepa-Durrës për të mos u bllokuar dhe për të lehtësuar sado pak trafikun. Policia bën të ditur se në akset e tjera rrugore, Leshën-Gjin, Shkodër-Velipoj, Fier dhe Vlorë, situata e trafikut është mbi normalin e javës, por nuk ka probleme. Policia kufizon qarkullimin e mjeteve të tonazhit të rënd në autostradën Tiranë-Durrës dhe rrugën Vorinas deri në fund të sezonit veror. Kjo mas merret për të lehtësuar trafikun shumë të rënduar në këtë aks, tashmë që lëvizja e qytetarëve dhe turistëve drejt zonave bregdetare të Durrësit e Mtej është më e madhe. Sipas urdhrit të policisë, qarkullimi i mjeteve të rënda në autostradën Tiranë-Durrës do të ndalohet çdo ditë nga ora 6 deri në orën 22. Mjetet që duan të udhëtojnë brenda këtij orari nga Tirana drejt Durrësit dhe Anasiltas mund të përdorin rrugën e vjetër, atë të Ndroqit ose nga Kamza. Jashtë këtij orari nuk do të ketë kufizim në qarkullimin e mjeteve të rënda.